Ялтинга районный полицейский. Алло. Урда, урда, урда. Джали юай. Па. Эшт капур ме ты киле мариван. Ча туа мар. Па, па, ни оре дэ эшт ани нэ комиссариат. Ку, ку джал, ку шна капе? Джали юай маз, ня, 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 тэ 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 Alo! Urda! Shpar familie jeni, lutem, se ndoshta ka dhe numër tjetër, djali? Epa, unë e familia Molos Arima. Molos Arima? Po, po, djali u e është. Alo! Urda! Mund të paraqiteni te komisariati numër 2? Ku është komisariati numër 2? Është, shikoteni, në Kamës? Pa? Në Kamës, parir në Kamës te ktheta. Alo! Në të më burin? Fa. A jenë me të më të më trafi, më avashë. Alo, a jenë gjallë? Hama, falë, falë. Jenë gjallë? Hama, se të më tesë, po ha, falë. Nuk jemi nga e janë, ja. Po ku ha, ma, mërë, se më vdikë. Jemi të më qenë, ale, më la. Ku që? Të më qenë, të më ishte e loja. O, ha, që më ngrive gjallë, fonë. Ne. Po, e kam dhe burin me zemër, mërë. Na, falë, ja. Të më qenë, ali, nga gron lake, kene të falë. Alo. Jam agroni, mo! Ku që agron, mo? Agron laka i portokallis! Digo, më falë se me di po që ndoj, jo, më falë se po shtrijem, nuk jam, jam, jam falë. Një pashim! Uaaaaa!